Portreti i Nënë Terezës do të jetë mes 18 portreteve të Marcello Reobani në ekspozitën e tij personale Ladies for Human Rights, që do të hapet në Leçe të Italisë nga data 25 deri në 26 tetor në Muzeun Mus të kryeqendrës së Salentos, që është edhe një ndër më të rëndësishmit. Marcello Reobani është mjeshtër i realizimeve të veprave të tij me një miks materialesh si dru, alumin, plastikë dhe realizon piktura-skulptura të stilit neopop. Kjo ekspozitë ka si qëllim të tërheqë vëmendjen për të drejtat e femrës dhe i dedikohet kurajës dhe altruizmit të femrave, realizohet gjithashtu në bashkëpunim me qendrën për drejtësi dhe për të drejtat njerëzore. Vizituesit e kësaj ekspozite do të kenë mundësi të admirojnë 18 portrete të femrave të ndryshme, të cilat janë impenjuar në fushata humanitare, secila në mënyrën e saj. Secila prej këtyre femrave është e denjë për të kurorëzuar si ambasadore e të drejtave njerëzore në këtë ekspozitë. Portreti i Nënë Terezës, e cilësuar si nëna e të gjithë botës, është e natyrshme që nuk mund të mungonte mes portreteve të femrave që kanë bërë shumë për njerëzimin. Portretet të tjerë janë të yllit të kinematografisë hollywoodiane, Elizabeth Taylor, mbretreshës së Jordanisë Rania, Aung San Suu Kyi, çmimi Nobel për paqe në vitin 1992. Gjithashtu do të jenë edhe këngëtarja Annie Lennox, shkrimtarja Isabel Allende, aktoria Audrey Hepburn, Lady Diana Spencer dhe shumë të tjera, të cilat kanë arritur të japin shembullin e tyre të mirë për të gjithë njerëzit në botë. Gjithashtu mes këtyre emrave të femrave kaq të njohura në të gjithë botën, gjendet edhe emri i një gjenerate të re siç është Malala Yousafzai, studentja pakistaneze dhe kandidatja më e re për çmimin Nobel për paqen për vitin 2013.